Mirë mbrëma, nisi magazinën e mbrëmjes lajmet e fundit në televizionin publik të Kosovës. Pjesën qëndrore të këtij edicioni të zhëruar informativ do t'ja kushtojmë situatës së sotme në veri të vendit. Do t'kemi lidhje të drejtë për drejta nga veriu i Kosovës, por do t'marim edhe reagimet nga Beogradi përmes korespondentës sonë atje Ana Marie Repiç. Po ashtu do t'sjellim edhe lajmet më treja nga sporti dhe rubrikat e tjera të rregullta, por fillimisht ju ftojmë të ndiqni ky editorit. Shtetet e Krintit u bëjnë thirrje autoriteteve të Kosovës të zbrapsen me njëherë nga veprimet në veri, po ashtu shprejnë shqetësim që Serbia ka ngritur nivelin e gatishmërisë në kufi me Kosovën. Prezidenti Osmani thot se veprimet e policisë në veri janë legjitime, kryeministri Kurti ja bën me dije komandantit Kforit se objektet komunale në veri janë pronë e shtetit të Kosovës. 5 zyrtar policor janë lënduar gjatë përballjes me protestuesit në veri, policia në orët e mbrëmjes njofton se situata është qetësuar. Jashtëm i Maqedonisë gjatë vizitës në Kosovë takoi krerët të shtetit, dialogu Kosovë-Serbi dhe shkelja marrëveshjes së orit nga pala serbe ishin pjesë e diskutimeve. E nisim këtë edicion informativ me lajmet më të reja që kanë arritur në redaksi, para pak minutash lidhur me situatën e sotme në veri të vendit. Shtetet e Krintit, Shtetet e Bashkuara, Franca, Italia, Gjermania dhe Mbretëria e Bashkuar kanë dalur me një deklaratë të përbashkët, përmes cilës kanë dënuar vendimin e institucioneve të Kosovës për të detyruar, siç kanë thënë, hyrjen në ndërtesat komunale në veri të Kosovës, pavarësisht thirrjes së tyre për përmbajtje. Ne u bëjmë thirrje autoriteteve të Kosovës që më njëherë të tërhiqen dhe të depërshkallëzohen e të koordinojnë ngushtë me Euleksin dhe Kforin. Dënojmë sulmet ndaj Euleksit në Zveçan. Në deklarat, po ashtu është prejur shqetësim rreth vendimit të Serbisë për të ngritur nivelin e gatishmërisë së forcave të saj të armatosura në kufirin me Kosovën, duke u bërthirje të gjitha palve për përmbajtje maksimale, duke shmangur retorikën nxitëse, thuhet në deklaratën e shteteve të Krintit. Pas gjendjes së krijuar në veri, komandanti i Kforit Angelo Michele Ristuccia ka shkuar në qeveri për t'u takuar me kryeministrin Albin Kurti. Kryeministri Kurti i ka thënë komandantit të Kforit se objektet e komunës janë pronë e Republikës dhe se policia e Kosovës është e angazhuar që kryetarëve të komunave veriore t'u mundësojë hyrja në vendin e punës prej nga ata duhet dhe do t'ju shërbejnë të gjithë qytetarëve pa dallim e pa diskriminim. Sipas njoftimit të zyrës së kryeministrit, liria lëvizjes, sundimi i ligjit, siguria dhe mbrojtja për të gjithë qytetarët pa dallim bindjeve politike e prejardhjes, përkatësisë etnike apo fetare në Republikën e Kosovës është prioritet dhe interes i të gjithëve. Kryeministri Kurti ka theksuar se kryetarët e komunave të zgjedhur nga zgjedhjet e lira dhe demokratike duhet t'i ushtrojnë detyrat dhe përgjegjësitë e tyre për të ofruar shërbime publike cilësore për të gjithë qytetarët pa pengesa. Kryetarja e Komisionit për Politikë të Jashtme në Parlamentin Britanik Alicia Kearns ka komentuar ngjarjet në veri të Kosovës. Ajo në Twitter ka shkruar se aktorët ndërkombëtar duhet të ndalojnë para se të sulmojnë zyrtarët të zgjedhur në mënyrë demokratike që marrin zyrat e tyre në veri të Kosovës. Jo më pak kur ata qëndrojnë të heshtur dhe nuk arrijnë të thrasin militantët e mbështetur dhe të armatosur serb, cilët vazhdojnë të minojnë stabilitetin në veri të Kosovës, ka shkruar Kearns në Twitter. E ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveshla ka reaguar pas kritikave që bashkësia ndërkombëtare drejtoi ndaj qeverisë së Kosovës për gjendjen në veri. Sveshla i ka thënë bashkësisë ndërkombëtare se po e ftoni Radojçiçin e listës së zezë të udhëheq sulmet ndaj Kosovës. Të gjithë duhet të veprojnë me përgjegjësi. Çdo humbje jete duhet parandalohet me kujdes maksimal. Zgjedhja e ekuilibruar e fjalëve në këtë situatë është thelbësore. Keq interpretimi i realitetit mund të rezultojë në kosto njerëzore. Etiketimi i veprimeve të liçshme dhe të civilizuara të policisë së Kosovës si të dhunshme dhe operacionit të saj të zbatimit të ligjit si dhun është një ftesë për Milan Radojçiçin e futur në listën e zezë të SHPA-s për të komanduar mashtruesit e tij për të sulmuar policën e Kosovës, ka shkruar ndër të tjera Sveshla në Twitter.
Policia Kosovës ka njoftuar se situata në veri është qetësuar, ndërsa do të vazhdoj angazhimin dhe përkushtimin në ofrimin e sigurisë për të gjithë qytetarët pa dallim. Policia përmes një komunikate ka theksuar se ka ndërmarrë të gjitha masat policore për të parandaluar çdo veprimtari kriminale që mund të paraqitet. Policia ka bërë të ditur se kërkesat e lidhshme të zyrtarëve policor nuk janë përfillur, personat caktuar brenda turmës në Zveçan kanë shfaqur dhunë, kanë hedhur mjetet të ndryshme të forta dhe shok bomba në drejtim të policisë dhe automjeteve zyrtare. Me qëllim parandalimit të rrezikut të drejtë për drejtë të shfaqur ndaj jetës së zyrtarëve policor, njësitë policore relevante në vetëmbrojtje janë detyruar të reagojnë me mjetet e tyre të lidhshme për fshir gazin lotcjellës, për shpërndarje të turmës dhe për t'u mundësuar hyrjen kryetarëve në objekte komunale, thuhet në njoftimin e policisë. 5 zyrtar policor kanë psuar lëndimet leta trupore, janë dëmtuar 4 automjete zyrtare përfshir një e djegur, janë dëmtuar vetura civile përfshir të gazetarve dhe 3 veturat e uleksit. Mjetet transportuese janë larguar si pas policisë, rrugët janë të lira për qarkullim, për drisa autoritetet kanë angazhuar njësit e saja për hetime dhe veprimet të mëtejme policore. Rasti, si pas policisë, është cilësuar si cenim i rendit kushtetuës, shkaktimi rrezikut përgjithshëm dhe dëmtim i asgjësimit të pasurisë, thuhet ndër të tjera në komunikatën e policisë së Kosovës e lëshuar para pak minutash. Do të vazhdojmë edhe më tej të mbesim tek veriu i vendit dhe më një herë do të kërkoja nga regjia që të lidhim drejt për drejt me gazetaren ton Edina Avdiu, e cila është në veri të vendit dhe do të na flasë lidhur me situatën aktuale në këtë pjesë veriore të Kosovës, por edhe me atë se çfarë ndodhi gjatë gjithë ditës. Edina, të përshëndes nga studio. Mirëmbrëma Jehona, mirëmbrëma edhe për shikuesit e televizionit të Kosovës. Aktualisht, situata në veri të vendit është krejtësisht e qetë, për dallim nga situata që krijoa këtu gjatë ditës së sotme, ku kishte tensione në afërsi të objekteve të tri komunave veriore. Tensionet filluan qysh në orët e mesditës me lëshimin e alarmit në këto komuna veriore, kur edhe banorët lokal serbë filluan që të mblidhen pranë objekteve të komunave për të penguar hyrjen e kryetarëve të rinj. Kryetarëve të rinj pra të zgjedhur në zgjedhjet e 23 prillit në Zveçan, Leposavić dhe në Zubim Potok. Ekipet e radiotelevizionit të Kosovës kanë përcjellur gjatë gjithë ditës zhvillimet këtu në këto tri komuna. Në Zubim Potok, me gjithë përkundër tensioneve, kryetari Izmir Zeqiri kishte arritur që me asistimin e policisë së Kosovës të futej brenda objektit dhe të filloj edhe zyrtarisht punën. Në atë komunë është larguar flamuri i Serbisë dhe është vendosur ai i Republikës së Kosovës, njëjtë sikurse edhe në objektin e komunës së Leposavićit, ku gjithashtu kishte pasur tensione gjatë ditës. Ndërka që ekipi jonë ka qëndruar po ashtu edhe në komunën e Zveçanit, ku situata nuk edhe atje ishte e tensionuar dhe një numër i madhi banorëve serb në ato anë kishin blokuar objektin e komunës për të penguar hyrjen e kryetarit atje, kryetarit Ilir Peci. Me gjithatë edhe ai kishte arritur të futet brenda objektit të komunës për kundër tensioneve të mëdha. Në Zveçan pra ishte thyer edhe një vetur zyrtare e policisë së Kosovës, ndërsa një vetur tjetër atje është djegur. Me gjithatë, tensionet janë ullur në gjatë orëve të mbrëmjes, kur edhe të tre kryetarët tashmë po qëndronin brenda objekteve të këtyre komunave dhe situata është qetësuar. Pra, këto janë të gjitha zhvillimet këtu nga tri komunat veriore dhe aktualisht pra gjithçka është e qetë. Gjatë gjithë ditës pjesëtarë të policisë së Kosovës dhe të njësisë speciale edhe ata të këforit e uleksit kanë monitoruar situatën dhe janë përkujdesur për rend dhe siguri në këto tri komuna. Jehona? Edina, sigurisht që
Kjo është përvoj shumë sfiduese edhe për ty si gazetare, por edhe për kolegët e tjerë të RTK-s që ishin gjatë gjithë ditës në tre komunat veriore ku pa tensione gjatë ditës sotme, por përveç kësaj shumë të përcon profesionalisht. Andaj unë falenderoj për gjitha këto informacione që sole ty dhe kolegëve të tjerë që ishin edhe në komunat e tjera gjatë ditës për të përshkruar në detaje situatën që mbretroj në veri të vendit, duke sjellur hap pas hapi lajmin më tri që ndodhte në Mitrovicë, edhe vizuelisht të mbuluar me pamje, por edhe me informacione. Unë falenderoj për sonte për gjitha që i sole tek lajmet e fundit. Faleminderit. Do të ndjekim në vazhdim pamjet që i ka sjell gazetarja Arlind Sejda gjatë heqjes së blokadës që është vënë nga sërbët për ndaluar hyrjen e kryetarit të Leposaviçit. Edhe Arlinda ishte pothuajse gjatë gjithë ditës në këtë komunë dhe ka sjellur shumë informacione në lidhje të saj të drejtë për drejta në edicionin ton special që ishte gjatë gjithë ditës në RTK. Pak minuta më parë për këto zhvillime ka reaguar presidenti Avjosa Osmani. Në reagimin e saj, Osmani thekson se veprimet e policisë së Kosovës ndaj strukturave ilegale e bandave kriminale të Vučićit janë legjitime në realizim të detyrave të tyre kushtetuese dhe në mbrojtje të gjithë qytetarve pa dallim. Prezidenti Osmani vuri në pas se sovraniteti dhe integriteti territorial i Republikës së Kosovës është i pacenueshëm, i patjetërsueshëm dhe i pa ndashëm, ndaj si që u shpre ajo, mbrohet me gjitha mjetet e përcaktuara me kushtetut dhe ligjë. Pas këtyre zhvillimeve ka pasur reagime nga diplomat të huaj të cilët i kanë dënuar veprimet e autoriteteve të Kosovës për të hyrë në ndërtesat komunale në veri të vendit. Ndërkohë që reagime pati edhe nga drejtues të opozitës të cilët teksa dënuan sulmin kundër policisë e Kosovës, eftuan qeverinë që të mos ndërmarrë veprime të pakoordinuara me partnerët ndërkombëtar. Zhvillimet e fundit në veri të vendit kanë nxitur reagimin e diplomatëve amerikan. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken ka dënuar fuqishëm veprimet e qeverisë së Kosovës, të cilat sipas tij po përshkallëzojnë tensionet në veri dhe po e shtojnë jo stabilitetin. Ai ka bërë thirrje kryeministrit Kurti që të ndalojë menjëherë këto masa, të cilat i ka quajtur të dhunshme dhe të përqendrohet në dialogun e lehtësuar nga BE-ja. Një reagim tjetër gjatë ditës ka ardhur edhe nga senatori amerikan Chris Murphy, i cili është shprehur i befasuar me këto zhvillime. Murphy, i cili të hënën ishte në Kosovë dhe pati takime me kreret institucional të vendit, tha se në këto takime, kryeministri Kurti nuk ja ka përmendur një plan për qasjen në ndërtesat komunale. Për këto zhvillime ka shkruar edhe ambasadori amerikan Jeffrey Hovenier, duke cilësuar të dhunshëm hyrje në ndërtesat komunale. Në orët të mbrëmjes ka reaguar edhe ambasadori Gjermanis në Kosovë, Jon Rode. Ai ka dënuar veprimet në verinë e Kosovës, duke u pajtuar me ambasadorin amerikan në Kosovë. Rode u ka bërë thirrje të gjithve që të përmbahen nga përshkallëzimi. U bëj thirrje autoriteteve kosovare që të punojnë ngushtë me NATO-n, KFOR-in dhe EULEX-in, ka shkruar Rode në Twitter. Për zhvillimet në verinë e Kosovës ka reaguar edhe ambasadori i Francës në Kosovë, Olivier Giraud, duke thënë se pajtohet me deklaratën e Bashkimit Evropian që dënon përleshjet në veri mes policisë së Kosovës dhe protestuesve serb. Plotësisht dakord. U bëjmë thirrje të gjithve që të përmbahen nga përshkallëzimi. U bëjmë thirrje autoriteteve kosovare që të koordinohen me KFOR-in dhe EULEX-in, ka shkruar ai në Twitter. Ndërsa një reagim ka ardhur edhe nga diplomati suedez Carl Bildt, i cili për situatën e verit e vendit e ka kritikuar presidentin serb Aleksandar Vučić. Sipas ish-krye diplomatit suedez, është Vučići ai që ka interes të provokoj tension për ta larguar vëmendjen nga shumë çështje të brendshme në Serbi. Sidoqë të jetë sfondi, situata Serbi-Kosovë po përkeqësohet qartë, përsëri, tha Bildt.
Për situatën e veri, ka reaguar edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Përmes një reagimi në Twitter, Rama theksoi se ngjarjet në veri të Kosovës nuk e ndihmojnë procesin e normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. Madje sipas tij, ngjarjet e tilla janë të rrezikshme e të panevojshme. Nga ana tjetër, edhe partitë opozitare kanë reaguar karshi zhvillimeve. Partia Demokratike e Kosovës ka shprehur shqetësim të thellë për tensionet, duke dënuar tendencën për dhunë nga grupe të dirigjuara nga Serbia. Sipas kësaj partie, përshkallëzimi i situatës nuk i sjell asnjë dobi Kosovës, derisa është bërë thirrje për përmbajtje. Kreu i LDK-s, Lumir Abdigjiku, i ka bërë thirrje qeverisë së Kosovës që të shfrytëzoj potencialin diplomatik dhe çdo përpjekje të koordinoj me aleatet ndërkombëtar në mënyrë siç u shpreh ai, të siguroj funksionimin e rregull të institucioneve në veri dhe shmangen nga çfarëdo gratske potencialen nga Serbia. Ndërsa kreu i AK-s, Ramush Haradinaj, ka thënë se sulmet dhe lëndimi policëve janë akt i rëndëdhune, ndërsa ka bërë thirrje tek serbët lokal të mos bien pre e interesave politike të Vučićit. E ka mbështetur Kurtin për bashkërendim me SBA-n dhe NATO-n, por nuk i mbështes eksperimentet e tij. Për situatën e sotme në veri, reagime ka pasur edhe në Bruxelles. Nga Bashkimi Evropian, përmes një komunikate për medie, kanë dënuar tensionet në komunat veriore të Kosovës, duke thënë se të gjithë duhet të ndërmarin veprime për të shtensionuar situatën dhe të rivendosin qetësinë me njëherë. Ndjekim kronikën e korespondentës RTK-s në Bruxelles, Gjeraqina Tuhina. Bashkimi Evropian dënon ashpër përleshjet ku janë përfshirë policia e Kosovës dhe protestuesit në veri të vendit e të iniciuara nga tentativa e kryetarëve të sapo zgjedhur të komunave për të hyrë në ndërtesat komunale, thuhet në reagimin e BE-s. Të gjithë duhet të ndërmarin veprime për të depërshkallëzuar situatën e tensionuar dhe për të rivendosur qetësinë me njëherë. Bashkimi Evropian nuk do të pranoj asnjë veprim të mëtejshëm, të njanshëm ose provokues, dhe ruajtja e paqes dhe siguria në teren duhet të jenë prioritet, thuhet në komunikatën për shtyp të lëshuar të premtë në mbrëmje. Në këtë reagim rikujtohet qëndrimi i Bashkimit Evropian pas mbajtjes së zgjedhjeve të 23 prillit, kur ishte thënë se këto zgjedhje nuk ofrojnë zgjidhje afatgjate politike për komunat e përfshira. Një zgjidhje e tillë mund të gjendet vetëm përmes dialogut real ndërmjet të gjitha palëve kyçe të interesit, e që përfshin Kosovën, Serbinë dhe komunitetin sërb të Kosovës në nënlehtësimin e Bashkimit Evropian, thuhet në reagim. Nëpërmjet të komunikatës së lëshuar për shtyp, gjithashtu dënohen fuqishëm sulmet ndaj patrullave të EULEX-it dhe porositet se këti misioni civil të BE-s në Kosovë duhet i lejohet të zbatoj mandatin në mënyrë paqësore. Pasi nisi punën në zyrën e tij si kryetari i Zubin Potokut, Izmizi Qiri, para mediave ka deklaruar se qytetarët presin ndryshim. Ndjekim deklaratën e tij. As sa kanë qenë të ngushtuar, sa që lëvizit në për qyteza në qytete kanë qenë të kufizuar prej, të në zonë dikimi të qastash për të të në bondos. E i gati? Gati. Kryetar, kur dëni? Po, për mu sot ishte një përjetim pak më i veçantë, themi kështu në gjithë këtë proces, me qenë se në, si më thonë, synimet ishin në sot nesër, apo pas nesër të themi, neve na duhet të jemi në objektet aty ku në thret protokolli, si të themi, si su edhe, kështu që ishte sot dita e pare punës, pak me këto revolta të quim ashtu të një pjesë qytetarëve që janë të ndikuar nga këto bonda që të cilat i kanë në uzurpuar këto zyre. Kështu që sot erdhëm dhe filluam punën në një mënyrë pak më të veçantë në zyren e kryetarit të komunës së Zubin Potokut. Cila ishte puna e parë që vini bëra sot si kryetari i Zubin? Puna e parë ishte klamuri. Bërtu gjithë klamuri në objektin e komunës e Zubin Potokut dhe tani po shofim qëfar për deri sa jemi këto, po shofim qëfar nëshime është mund të ketë, me qenë se juve se që shenë në për këto zyre është gjithë shka, është
e instalume në ato sistemin e Republikës Serbisë, themi ashtu. Kështu që ka nevoj për shumë ndryshime, ka nevoj këta të kompjutere, serveret e lidhura me gjitha atë sistem neve në duhet një ndryshim për të kjo administra duhet funksionoj si mas regulorëve, si mas ligjeve të Republikës Kosovës. Si më të një që të qenë me vizitë të arshme të punës, pra nga Hana, për është edhe të parë punës zëtarë? Unë jam i bindun që do të shkon në gjendja dhe të normalizu, sepse edhe qytetarët shumicë, të themi sërbet këtë për kanë pritur dhe presim një ndryshim pozitiv për të plasë, sepse janë të ngushtuar nga këto banda dhe janë të ndikuar, si me thonë të ndikuar fart, duke i kërsnuar, duke mos në një pjesë, në themi ashtu, mos mi lanë të jetojnë edhe ashtë të lirë, për t'i majtën në vijën e tyne për t'a kundërshtuar Republikën e Kosovës dhe organet të sigurisë dhe të administratës e gjithka. Kështu që besoj që një pjesë e tyne e shumicës të qytetarve janë të lodhur nga ato banda dhe presin një shlirim, të imi ashtu një lirim ma të veprimit jetës, kërkush nuk kontestan këto, Republika e Kosovës nuk e kontestan në krenarin, asë një individi, asë një grupacioni, dhe të thëtë mund njëni kërnar me atë qëfare është të se cilë qëfare jam unë shemot në këtë rast, unë jam shqiptar dhe një jam krenari maj madhë në buhet, pëse jam shqiptar nuk ma se nën asë një milimetr ligje i Republikës Kosovës të jem unë shqiptari maj madhë në buhet, por edhe e njëta është edhe për Serbin, edhe për Bosnjakun, edhe për Turqelin, edhe grupet më të vogla mund tem këto në afroneve Republika e Kosovës. Kështu që unë mendoj dhe besaj që kë sistem të quj ashtu është në demokracitë më të avancuar në botë, temi, mund një jemi se cilë qytetar, edhe krenar, po edhe për të punuar edhe për të zhvilluar të lirë. Uroj që të shkujmi në këtë drejtim shore për dhe për tani. Faleminderit gjithashtu. Do të lidhemi tani me korespondentën e RTK-s në Beograd, Ana Mari Repiç, e cila do të na e sjell reagimet nga Beograti për situatën e sotme në veri të Kosovës, por edhe për protestën që u mbajt sot atje. Ana Mari, mirëmbrëma dhe të përshëndes nga Prishtina. Mirëmbrëma. Cilat janë reagimet në Serbi për zhvillimet e sotme në veriun e Kosovës? Kemi parë deklarimet e prezidentit Vučić dhe kabinetit ti duke thënë se prezidenti ka dhënë urdhër për të kaluar forcat ushtarake serbe në gjendje të lartë të gatishmërisë. Mund të them që nuk ka shumë, ndoshta edhe sepse për shkak të protestës ose tubimit ose mitingut që u mbajt sot, mund të them që në fakt mbledhja e këshillit të sigurisë kombëtare do të mbahet nesër, e jo sonte si që gjatë protestës ka paralajmëruar vetë prezidenti Vučić. Si pas njoftimit, mbledhja e këshillit të sigurisë kombëtare në lidhje me situatën në Kosovë do të mbahet nesër në orën 9 dhe prezidenti Vučić do të marë pjesë. Ajo që ka u tha i sot në lidhje me situatën në veri të Kosovës gjatë tubimin e përkrahësve të ti para kuvendit të Serbis, ka cilësuar në fakt situatën si shumë e rezikshme dhe ka paralajmëruar se në lidhje me Kosovën, në lidhje me situatën në Kosovë do të jetë tani një periudhë e vështirë për Serbinë. Konkretisht në lidhje me ngjarjet e fundit në veri, ai Vučić ka kritikuar edhe shtetet e Kuintit, duke thënë se ato kanë reaguar në fund, kur ka përfunduar puna. Më herët gjatë ditës u tha që Vučići dha një urdhër për ngritjen e gatishmërisë luftarake të ushtrisë serbe dhe këtë ka bërë të ditur ministri i mbrojtjes Miloš Vučević, i cili tha se ushtria është dislokuar në pozicionet adekuate, në pozicionet drejt pikës kufitare me Kosovën dhe është e gatshme për një përgjigje adekuate nëse ekziston ndonjë rrezik.
Për Beogradin zyrtar, kretë kjo që ka po ndodhë në veri, është e cilësuar si terori ndaj serbëve, dhe në fakt Beogradi zyrtar ka bërë thirrje serbëve në Kosovë që të jenë të qetë. Sipas Vučević, ministrin e mbrojtjes, Serbia është në komunikim të vazhdueshëm me ndërmjetësuesit ndërkombëtar, ndërsa ushtria serbe është në kontakt me KFOR-in dhe pret që KFOR-i të jetë shumë më i përfshirë në teren dhe të garantojë sigurinë. Në fakt, për Beogradin zyrtar, kjo situatë u krijua pas zgjedhjeve të cilat serbet kanë bojkotuar, edhe partitë serbe, mirëpo edhe qytetarët votuesit serb. Sipas për Beogradin zyrtar, kjo situatë tani është pushtimi i veriut dhe nuk pushteti i krijuar tani lokal nuk është legjitim. Ajo që ka kërkohet nga Beogradi është që të formohet asociacioni e pastaj që serbet të kthehen në institucione. A do të ketë edhe takime tjera edhe reagime tjera zyrtare? Nuk ka deri në këto çaste paralajmërime nga prezidenca ose nga qeveria. Vetëm një njoftim që nesër do të mbahet mbledhja e Këshillit për Sigurinë Kombëtare. Po, nga opozita Ana Marinë Serbi, si janë komentuar zhvillimet e sotme në veriun e Kosovës dhe deklaratat e prezidentit Vučić? Çfarë thot opozita, shoqëria civile, cilat janë reagimet nga kjo pjesë tjetër në Beograd? Një pjesë e opozitës ka vlerësuar se në një anë duhet dënuar që a ka bërë qeveria e Kosovës në veri, mirë po edhe në anën tjetër përgjigja e Aleksandr Vučićit duke angazhuar ushtrinë, kjo gjithashtu u kritikua si edhe u vlerësua si krejtësisht e papërshtatshme për situatën dhe që asgjë nuk mund të zgjidhet nga ushtria. Në këtë mënyrë, sipas opozitës, të dyja palët kanë humbur kapacitetin për të zgjidhur çështjet e hapura dhe kjo është çka po dëgjojmë edhe nga një pjesë e opozitës, por edhe nga analistët, edhe nga ekspertët që këtë situatë kemi, këto tensione kemi, sepse nuk ka dialog, nuk shihet cila do të jetë rruga drejt normalizimit të marrëdhënieve dhe sipas disa vlerësimeve nuk po shihet apo realizohet diçka nga ato që është në fakt e nënshkruar më herët, edhe në Ohër, edhe më herët edhe në Bruksel dhe për këtë besohet se po krijohen tensione sepse nuk ka rezultate nga ato që është nënshkruar. Ana, sot në Beograd e përmendët edhe ju që kishte një tubim me qytetarë të hirur nga Partia Progresive Sërbe, ku prezidenti Vučić ju drejtua pjesëmarrësve. E përmendët pak a shumë që a ju foli në mes tjerash edhe për situatën e sot me në veri, aty kishte edhe qytetarë sërb lokal të Kosovës, të cilët morën rrugën për në Beograd për të marrë pjesë në këtë tubim. Më intereson të dinë nëse ke arritur sigurosh informacione, a ishte i madh numri atyre që erdhën nga Kosova dhe në veçanti çfarë ju tha Vučić konkretisht sërbëve lokal të Kosovës? Po, sipas raportimeve, ndoshta rreth 100 autobusat kanë ardhur nga Kosova, ka pasur edhe nga vende tjera, ka pasur edhe nga Maqedonia e Veriut, edhe nga Mali i Zi, nga Republika Serbe e tjerë, edhe nga shumë qytete në Serbi. Por ishte aty, ishin prezent serb nga Kosova, ishin prezent në këtë protest. Vučić ka folur shumë shkurt në lidhje me Kosovën, ka folur vetëm ato që ka edhe unë e thash në fillim, ka falenderuar që kanë ardhur për të përkrahur Vučićin, për të përkrahur politikën e tij dhe për besimin e dhënë për presidentin e Serbisë dhe për kryetarin e Partisë Progresive dhe ka deklaruar që Serbia do të lufton për normalizimin e marrëdhënieve dhe do të lufton për paqen në Kosovë. Këto janë ndoshta mesazhet kryesore dhe ndoshta e vetme që janë dëgjuar, që tani në për çështjen e Kosovës, Serbinë pret një periudhë e vështirë, siç ka thënë Vučić, dhe duhet të kujtojmë që në fakt ky protest ose ky tubim u organizua pas
Pas disa protestave të cilat opozita ka organizuar protestat kundër dhunës dhe të cilat janë në fakt organizuar pas dy vrasje masive që kanë ndodhur në Serbi në fillim të majit dhe për këtë edhe u organizuan në fakt protesta dhe Vučić ka folur shkurt duke thënë që sot serb nga veriu i Kosovës kanë ardhur në Beograd për të përkrahur Vučićin, për të përkrahur presidentin e Serbisë, ndërsa shifni çka po ndodh atje ku ata në fakt jetojnë, ku ata banojnë. Siç është raportuar nga mediat atje, Ana, në këtë adresim para qytetarëve, presidenti i Serbisë ka bërë të ditur që nga nesër nuk do të jetë më kryetar i Partisë Progresive Serbe. A ka paralajmëruar krimin e ndonjë parti e të re, Vučić? Po, ka paralajmëruar, por kjo ka bërë edhe më herët gjithashtu, mirë po sot kështu e hapur edhe e qartë u tha se ai më nuk do të jetë kryetari i Partisë Progresive Serbe më, por do të formon një lëvizje politike shtetërore në Qershor, si që ka paralajmëruar ai, dhe përmes kësaj lëvizje ai do të vazhdon të angazhohet në jetën politike, ai do të vazhdon të jetë prezidenti i Serbisë. Mirë po edhe nesër, në fakt, është kuvendi zgjedhor i partisë së tij dhe këtu pritet ndoshta vendime më konkrete dhe më formale lidhur me këtë. Mirë po duhet të kujtojmë që ai edhe më herët ka paralajmëruar shumë herë ka paralajmëruar se më nuk do të jetë kryetari i Partisë Progresive Serbe. Ajo gjithashtu çka u tha sot është ai tha se nuk do të ketë ndryshime në qeveri, por vetëm ndryshime mund të ketë në zgjedhje dhe për këtë ai ka aluduar në kërkesat të opozitës e cila kërkon dorëheqjen nga ministrin e punëve të brendshme për shkak të vrasjet të cilat kanë ndodhur më herët në Serbi. Mirë po, po duke që Vučići nuk e pranon këtë kërkesën dhe u thanë që mund të flitet për ndryshime tjera, mund të flitet për ndoshta kërkesat të tjera, mirë po jo për ndryshimet në qeveri dhe tha nuk do të ketë as qeveri të përkohshme, mirë po vetëm zgjedhje. Mirë po një pjesë e opozitës në Serbi nuk dëshiron në këto momente, nuk dëshiron zgjedhjet, sepse si pas tyre, pasi që partia më e madhe, partia e Vučićit e kontrolon të gjitha mediat, veçanërisht ato me frekuencat nacionale, e kontrolon shumë tabloide dhe për këtë ata mendojnë që nuk është koha për zgjedhje, sepse nuk mund të jenë zgjedhje të fair dhe demokratike dhe në këtë mënyrë kërkohet dorëheqja e ministrit të punëve të brendshme, kërkohet gjithashtu edhe dorëheqja e udhëheqësve të mediumit publik serb, gjithashtu edhe institucionit i cili rregullon punën e mediat kërkohet gjithashtu dorëheqja e tyre, edhe kërkohet që të ndërpritet në fakt promovimi i dhunës dhe urrejtjes në mediat me frekuencat nacionale dhe të ndërprit puna e disa televizione gjithashtu që promovojnë gati 24 orë dhunën dhe urrejtjen. Këto janë kërkesat, Vučić tha se ndoshta një pjesë mund të, ndoshta një pjesë si për shembull ndalimi i programeve të cilat quhen reality programs, mirë po për kërkesat tjera ai nuk ka folur dhe mirë po ka ftuar opozitën për dialog dhe ka deklaruar se ndoshta nga nesër ky dialog mund të zhvillohet, mirë po me njëherë sonte opozita më shumë ka reaguar për këtë çështje se sa për Kosovën, mund të them, dhe kanë deklaruar se këto ftesa për një dialog me pushtetit dhe opozitës është një ftesë kontradiktore dhe se ndoshta opozita, shumica e opozitës nuk do të pranon këtë ftesë. Bazuar në këto që sa po the Ana, në Beograd është goxha një situatë e tensionuar politike ndërmjet prezidentit Vučić dhe partive opozitare, apo jo?
Ashtu është, duhet të them që edhe një pjesë tjetër e opozitës e cila është opozita, mund të them që është më shumë pro-ruse dhe opozita nacionaliste, ata janë që kërkojnë ndërheqjen e Vučićit dhe zgjedhje të jashtëzakonshme dhe mendojnë se mirë po edhe ata mendojnë se nuk ka kushte në mediat, nuk ka kushte në shoqëri që të mbahen zgjedhjet fair dhe demokratike. Dhe kjo është, duhet të them gjithashtu që edhe sot kemi parë dhe kemi dëgjuar shumë edhe nga mediat, por edhe nga vetë qytetarët që në fakt kanë pasur edhe presion për të marrë pjesë në këtë takim, veçanërisht ata punëtorë në institucione shtetërore dhe publike kanë pasur presion dhe obligimi i punës që të vinë në kët protest. Kështu që definitivisht situata është tensionuar politikisht edhe vetëm të lidhur me çështjen e Kosovës, por edhe situata e brendshme është shumë e tensionuar. Anat, falenderoj për informacionet më të fundit dhe reagime që i solle nga Beogradi, jo vetëm lidhur me situatën e veritë të Kosovës, por, si që e thatë, atje edhe me tensionet e brendshme politike. Të shojmë nesër, a do të mlidhët Këshilli i Sigurisë Kombëtare dhe çfarë do të thotë Prezidenti Vučić pas ati takimi. Unë të falenderoj për sonte. E faleminderit. Natri mirë. Vazhdojmë me të tjera informacionet të ditës. Dialogu Kosovë-Sërbi dhe shkelja e marveshjes së Ohrit që po bën Sërbia ishte tem diskutimi në takimet që pati Ministri Jashtëm i Maqedonisë me kreret të shtetit. Ministri Osmani tha se mbështesin çdo proces i cili kontribuon në stabilitetin rajonal. Kryesuesi i radhës i OSBE-s Bujar Osmani, pas vizitës në Prishtinë, ka qëndruar edhe në Vushtrë, bashkë me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe shefin e misionit të OSBE-s në Kosovë, ambasadorin Michel Davenport, vizituan Akademinë e Kosovës për Siguri Publike. Në Prishtinë qëndroi për vizitë zyrtare ministri i jashtëm i Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani, i cili u prit nga homologja e tij Donika Gërvalla. U pajtuam që kemi nevojë të dy qeverit të punojmë edhe më shumë, jo vetëm në implementimin e marrëveshjeve që kemi deri sot, por sidomos në gjetjen e mënyrave të tjera të bashkëpunimit mes dy shteteve tona fqinje, të cilat përmes marrëdhënieve shumë të mira që kanë dëshmojnë që Ballkani Perëndimor nuk ka nevojë të jetë rajon konflikti. Ne mbështesim këtë proces që kontribuan në stabilitetin e rajonit. Është e rëndësishme që të ulen tensionet në terren, në Kosovën veriore që t'jepet hapësirë procesit politik të dialogut të lehtësuar nga BE-ja. Osmani takoi edhe presidentin e Kosovës, Vjosa Osmanin. Ata thanë se kanë biseduar për dialogun Kosovë-Serbi, duke theksuar shkeljet që po i bën Serbia të marrëveshjes së Ohrit. Edhe shefi ekzekutivit ka pritur në takim ministrin nga Maqedonia e Veriut, një herësh kryesuesin e OSBE-s. Në fjalën e tij, në fillim të takimit, Kurti ka falënderuar OSBE-n për kontributin që ka dhënë për demokratizimin, sigurinë e vendit dhe qytetarëve të Kosovës. Ndërkaq, ministri Osmani tha se Kosova dhe OSBE për 20 vjet kanë krijuar shembuj të mirë bashkëpunimi, duke ndikuar kështu në demokratizimin e shoqërisë. Nën kryetare e Mitrovicës së Veriut, Katarina Adanović, tha se roli tyre si qeverisje lokale do t'jetë teknik dhe se gjatë kësaj kohe do të përkushtohet në zgjidhjen e shumë problemeve me cilat ballafaqohen banorët e kësaj komune. Ajo këto komente i bëri në debatin që u mbajt në Çaglavicë mbi sfidat dhe mundësitë e Mitrovicës së Veriut pas betimit të kryetarit të ri Erdan Atiç, ku po ashtu u diskutua mbi vendimin që mund të marr Atiç për hapjen e urës mbi lumin Iber. Kur ka kaluar vetëm një javë nga betimi i kryetarit në Mitrovicë të Veriut, Erdan Atiç, në Çaglavicë u zhvillua një debat për sfidat dhe mundësitë në këtë komunë. Eftuar ishte edhe nën kryetarja e sapo zgjedhur, Katarina Xhançiç, e cila e pranoi se qeverisja e re është teknike. Mismo tehnička,
Ne jemi qeveri teknike ekzekutuese, qytetarët janë dëmtuar nga mungesa e qeverisjes e kanë humbur besimin. Ne do të punojmë në gjëra që përmirësojnë jetën e tyre larg temave politike. Mua më është dhënë një mundësi për të bërë punë të mira për të gjitha komunitetet në Mitrovicë të Veriut. Në momentin që do të shoh që jam e padëshiruar, nuk lejoj askën të më thotë dil, por jap dorëheqje vet. Debatu bë edhe për një vendim të mundshëm të kryetarit Atiç për hapjen e urës mbi lumin i bër. Kam frikë që hapja e kësaj ure do të krijojë probleme të mëdha. Një vendim i tillë i kryetarit do të krijojë urrejtje ndëretnike. Na duhet më shumë dialog dhe më pak politik e rrjedhimisht vendime politike. Unë mendoj se kjo urë duhet të hapet që njerëzit të shohin se mund të vinë lirshëm në veri prej jugu. Frika që ndihet aktualisht nuk është krijuar nga shqiptarët, por propaganda po e bën punën, sidomos propaganda që paguhet nga grupet të caktuara. Nga panelistët pati pajtueshmëri se udhëheqja e re duhet të fokusohet në përmirësimin e jetës së qytetarëve dhe të merret sa më pak me politikë. Kuvendi i Kosovës sot ishte një koqiri grave, të cilat përfaqësojnë qytetarët në për asamblet komunale në për Kosovë. Ato u pritën nga drejtues të kuvendit dhe gra deputete ku u diskutua për fuqizimin ekonomik të gruas. Sala e seancave plenare të premtër mori një pamje ndryshe nga zakonshmja. Aty u mblodhën gratë e politikës qendrore dhe lokale për të diskutuar për fuqizimin ekonomik të grave, të cilave mirëseardhje u uroi nën kryetari kuvendit Enver Hoxhaj. Duhet që t'ju ftoj që ta përdorni fjalën e juaj, që ta përdorni kohën tuaj dhe që ta përdorni mundësinë që e keni që të luftoni shumë më shumë për të fuqizuar ekonomikisht gruan në Kosovë. Ndërkohë që gratë deputete u premtuan asambliseve mbështetjen në rrugtimin politik. Ne jemi bashkë, politikat lokale prekin qytetarin drejt për së drejti. Mirë po, disa prej politikave që ju i keni edhe në kuadër të komunave mund të afektojnë edhe në varen edhe nga niveli qendror. Sot mund shkollohemi për një çështje caktuar, nesër mund të mos gjejmë në treg të punës hapsir për të punësuar. Dhe kjo është një nga defektet që shoqëria kosovare i ka. Sa i përket gruas, kemi jashtëzakonisht mangësi dhe mundemi shumë më shumë, sepse absolutisht në familjet patriarkale nuk mendohet për vajzën që t'i lihet trashëgimia. Ofrimi i mundësive për angazhimin e grave udhëheqëse në nivelin qendror dhe lokal në Kosovë kërkon një përpjekje të përbashkët nga të gjitha palët e interesuara. E asamblistet komunale kritikuan qeverin. Unë disa herë ka marrë në takime tila për tre mandate, po ka qenë pothuaj se, po mdoke që po përsëritin fjallët. Ftyrat kanë ndru, po fjallët janë të njëjta. Është sfit pjesëmarrja jonë në politikë, por me vullnetin tonë dhe guximin, i arrim të kalojmë çdo sfit. Sikurse gratë deputete, edhe asamblistet kërkuan që takimet e tila të bëhen të përvitshme. Goditet një grup i strukturuar kriminal që organizonte dhe drejtonte një rjetë trafiku ndërkombëtar të emigrantëve. Trafikantët armatosur organizonin dhe drejtonin veprimtarinë kriminale të kalimit të paleqëshëm të emigrantëve nga vendet e treta përmes kufive të gjelbër mes Greqisë, Shqipërisë, Kosovës dhe Serbisë. Me këtë rast janë vënë pranga 6 shtetas sirian dhe algerian, si dhe është në kërkim një shtetas tjetër algerian. Policia e dy shteteve ka arrestuar disa persona të cilët kanë hapur zjarr mes tyre dhe policisë shqiptare në kufirin Kosovë-Shqipëri. Në momentin e daljes për patrullë policore nga SPMK Vërmisë në vijën kufitare Kosovë-Shqipëri, personat e dyshuar kanë pas pamje vizuale ndaj policisë tonë edhe në atë moment kanë fillu edhe gjujtet. Është gjujt mund në vijën kufitare, distansa 50-100 metra, më thonë. Vinë kufitare, në pjesën shqiptare. Ka pas gjujtë nga lojët e armët të ndryshme. Në momentin e pojën ndalu tre persona, ka në rezultu sirian. Në orën 16:25 minuta nga policia shqiptare kemi marrë konfirmimin se janë arrestu edhe të tre personat të tjera. Vion në kontroli zonës për gjetje në armëve të zjarit të përdorura në këtë rast, si dhe për kapjen e shtetasit të shpalur në kërkim. Muzika.
Dy persona u vran dhe 30 u plagosën në një sulm me raketa ruse në një klinik në qytetin lindor të Ukrainës. Një prof tha presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky. Ai denoncoi sulmin si një krim kundër njerëzimit. Edhe ministri e mbrojtjes e Ukrainës e quajti atë një krim të rënd lufte, sipas konventave të Gjenevës, të cilat përcaktojnë se si ushtarët dhe civilet duhet të trajtohen në luftë. Një operacion ndërkombëtar i zbatimit të ligjit i koordinuar nga Europol ka rezultuar me arrestimin e 37 antarëve të një celule kriminale nga Ballkani Perëndimor, e udhëhequr nga një shtet si Bosnjë-Hercegovinës. Kjo veprimtari kriminale ishte përfshirë kryesisht në trafikimin në shkallë të gjerë të drogës dhe armëve në të gjithë Evropën. Ky pasrim ndërkombëtar vjen pas një hetimi kompleks të udhëhequr nga drejtoria e përgjithshme e policisë kroate në kuadër të task forces operacionale Karteli Ballkanik. Hetimi i grupit të dyshuar ndërkombëtar të kontrabandistëve të drogës që dyshohet se është mbledhur nga Dino Muzaferovic, i njohur si Cezar, i cili ndodhet në burg në Itali, ka filluar 9 muaj më parë, u tha në konferencën e sotme për shtyp në drejtorinë e përgjithshme të policisë në Zagreb. Zbulimi i grupit filloi në kusht të vitit të kaluar, pasi policia gjeti vendodhje apartamentesh të përdorura për rishitjen e drogës të drejtoria. Kjo u pasua me arrestime në Kroaci, Sloveni dhe Bosnjë-Hercegovinë. Hetuesit zbuluan se drejtuesi i dyshuar vazhdoi të kryente aktivitete kriminale të bandës së tij nga qelia e tij e burgut. Besohet se prej andej a jepte rregullisht urdhra dhe udhëzime për vartësit e tij për çështje që lidhen me drogën dhe armët. Kemi arritur tek minutat sportive dhe sonte me mua është kolegja Qëndresa Krilani që do të cilë lajmet më treja nga sporti. Mirë se erdhe, Gjigj. Mirë se.